Përshëndetje, ndërruar miq, mirë se ju rigjej sërish pas fundjavës, jemi sërish bashku në këtë takim të radhës. I pari për këtë javë dhe i fundit për këtë muaj. Është e hënë data 31 janar 2022. Ne do të jemi bashkë deri në orën 8:55 minuta. Duke kërkuar ndjesë paraprakisht për zërin, por gripat janë për dallë, kështu që kam bërë të veten. Ne do të jemi në transmetim sikundër thash në 10 minutat e para me titujt e gazetave dhe pas komunikimin ton me ju, dikur e thorës 7-10 minuta deri në përfundim, pra deri në orën 8:55. Pa umbur kohë, shohim pasqyrën e shtypit, titulli kryesor i gazetës shqiptare për votimin e sotëm, Basha Rama Berisha po bëjnë parti të re për të dëmtuar PD-n. Kryetari i PD-s për kandidatët e komisionit të rithemelimit nuk i lidh asgjë me demokratët. Berisha cakton kandidatët për zgjedhjet e 6 marsit, Ardian Muka, në Durrës, Bardh Spahia, në Shkodër, PD u ndam nga pesha e skaluars. Faqen 2-3. Rama 50.000 qytetarë dhanë opinionet e Këshilli Kombëtar, zëri i tyre do dëgjohet. Kryeministri do të dëgjojë njëri tjetrin. Kreu i qeverisë falenderon qytetarët për mendimet e dhëna në platformën speciale për bashkëqeverisjen. Në faqen 5. Sejko, vëmendja financave publike duhet kthehet drejt uljes së borxhit. Intervista ekonomia shqiptare vlerësohet të jetë rritur rreth niveli 8.5 deri 9% për vitin 2021. Guvernatori, pandemia dhe masat për kontrollin e saj gjatë vitit 2020 prodhuan recesion të thellë ekonomik të vlerësuar rreth 4%. Faqen 6 dhe 7. Emrat ishte përndjekur i lista e re me 1500 përfituesit, hapat që duhet ndjekur. Në faqe 20 dhe 23. Opinion nga Andris Shimkula, unë di sepse jam një intelektual, një studios, një publicist që kërkoj të ndjeket të di në gjithçka që ndodhë. Në faqe 20. Opinion nga Ben Andoni, protesta për Berishën dhe Ramën, por për kushtet vetëm kur të vi Godoja. Në faqe 21. Hetime si e tradhtoi aplikacioni mesazheve mbretin shqiptar të kokainës në SBA. Në faqen 9. Pandemia COVID-19 pesë humbje jete dhe 1825 të shëruar në 24 orët e fundit. Në faqen 10. Tumori prostatës dhe zbadhimi saj nuk kanë asnjë lidhje. Në dokumentet Agjencia Shtetërore e Kadastrës lista e re me emrat e 1700 pronarëve që do të kompensohen në faqen 18 dhe 19. Kërkoj vjen me telegrafin, lajmi kryesor për sot, banda e postës shqiptare, laboron paratë e popullit, ardhja Ervin Bushati në kryet postës shqiptare dhe amanetet e paraardhësit të tij. E njëjta kompani përfiton 3 tendra me vlerë 1.1 miliard lek, ku kriteri bazë nuk është çmimi më i ulët, por dashuria politike dhe partijake mes të majtës dhe të djathës. Si u skualifikua firma që ofroi 230 milion lek më pak se fituesi që shpalli mbushati i partisë. Faqen 14. Ismail Qemali, shembull historik për shqiptarët. Akademik Recep Çosja me Ismail Qemalin është e lidhur historia e kombit, fundi i pushtimit otoman, liria dhe pavarësia jatre para kushtet në suksesin e tij politik dhe shtetëror që duhet të shërbejnë si model për lideret e politikës shqiptare. Në faqen 11. Plen inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani, procedimet disiplinore ndaj 22 gjyqtarëve e prokurorëve janë standarde për të gjithë magistratët. Në faqen 7, zgjedhjet e pjesshme, Halil Bregasi, kryetar bashkie, duhet të vënë ai që ditë organizoje, jo ai që ka para dhe misi në parti. Në faqen 10. Analiza e doktor Zekri Palushit, bashkë sjellim shpresën dhe fitoren një mesaj të përjetik që po na vjen prej zhvillimeve më të reja politike. Në faqen 14 dhe 15. Më te do të lezoni.
fushata për bashkit, Andarësia me demokratëve në primare vendos për kandidatët e 6 bashkive në zgjedhjet e 6 marsit. Ja emrat dhe votat. Basha për të cliruar nga pesha e skaluarës, vazhdojmë betejën, profesor Kume garë për të treguar kush kanë mbështetje më të madhe në faqen 2 dhe 3. Sociale, urdhri stomatologëve, pes fishon tarifat për të paguar veten, Kim Mehmetin ndryshimi i lirisë të fëmijëve tan nga robëria. Levat Mustafa, vdekja nga të ftohtit në 2022-shin, mjetmer e tur, në faqen 2, 4 dhe 5. Tetkin Asti Abbas Hoxha, Dimitër Anagnosti, kjo artisti madh dhe poeti kinemas shqiptare, shkollimin në Akademinë e Moskës, filmat e parë si operator dhe magjia e tij regjisoriale nga Dueli Heshtur, Lëkuqet mbi mure, Prallë nga e kaluara, Xhiri, Kthimi i ushtrisë së vdekur e të tjerë. Në faqen 16 dhe 17. Mozaik dhe aktualitet, Damian Gjiknuri, Shkodra më e vështira në zgjedhjet e 6 marsit. Zer Preçi, Shëbaj ka hequr patronazhistët 138 vjet më parë. Në faqen 2. Mjekësi, hemoragjia cerebrale, 6 shkaktarët, pasojat dhe trajtimi mjekësor, nja kush e shkakton diabetin dhe kurimi. Profesor Dr. Gjemal Lame, ose bëjë në ndim të zgjidhjes së konflikteve, kujtime profesor Agron Fico, Universi Letrari, shkrimtari Ismail Kadare, në faqen 18 dhe 19. Opinion dhe koment, Shishja në Shishe, nga profesor Dr. Adam Fuga, dhe shkrimi për mbyllës, në Otava, por ngjallet shpresa, jeta, nga jeta dedja, në faqen 19. Njëj me standardin, lajmi kryesor për botimin e kësaj të hënë. Voton Andarësia, primaret si leksion demokracie, proces modeli 6 bashki për zgjidhjen kandidatëve PD-s për garën e 6 marsit, detaje për secilin fitues. Demokratët e kthejnë votos së lirë me pjesëmarrje masive në votimet historike për kandidatët e 6 marsit. Në gjeni këtë lajmë kërësor në faqen 2 dhe 3. Lusi prezenton GN, kryemadhi kundër Ramës e Bashës, në 25 prill kishim në krah një armik, parlamenti, teatr. Studimi si po rritet krimi në vendet ku George Soros mbështet drejtësinë, kriminalët po bredhin të lirë, në faqen 9. Votimin në primare, Berisha mori fund praktika e zarfeve me euro, Basha plan për kunda në selinë e PD-s. Në faqen 3. Intervista në 16 qershor 2015, Meta e paralajmëroi kush ishte Luzim Basha që 7 vite më parë, a i të gënjen edhe për orën. Në faqen 4. Opinion, primare si pasyra ku Basha she ndështimin personal 8 vjeçar, ish presidenti Nishani, primaret janë fillimi në një dimensionit të ri, PD por i kthehet me lavdi. Në mënyrë barbare, u shkelmua dera kryesore, Aliko denoncon dhunimin e selis PD-s, Bejko të respektoj Andarësin. Në faqen 6. Primaret në PD, Birik Bashi për herë të parë do të vendosë vota e demokratëve dhe jo vula e kryetarit. Në faqen 4, kryebashkiak janë në detyrë, Ademi dorëzon Shkodrën, demokratët e Berishës e marrin në 6 mars bashkin. Në faqen 5. Shohim Gazetën Nacional, kisha dhe shteti grek, bashkëpunëtorët e Napoleon
mëzervës, priftërin grek dhe kriminelet. Grek në krimet e Çamoris në 24-25, dosir nga Ishmet Zane. Nga El Gaeta në New York, gazetari, regjisori, skenaristi dhe dokumentaristi i shquar i RTS-s Ilir Buç Papaj, sipas amanetit të tij, Iliri do të prehet përgjithsisht në fshatin e tij të lindjes, në të platë Tropojës, por i botojmë intervistën e fundit të Ilir Buç Papaj dhe të gazetës Nacional. Sekretet metonimike në veprat e shkrimtarit të shquar Ismail Kadare, nga Stavri Trako, modernizimi i fjalës poetike burimore, apo kur dytësoria merr një identifikim poetik të ri. Editorial Shëbat dhe pluralizmi në Shqipëri, nga Mungi Buç Papaj, Atë dhe fe, shkrim nga Frank Shkreli, Parlamentarizmi dhe Shqiptarët në mal të zi. Nga Nail Draga Ulqin, vlerësime në Tiranë për Ulqinaga si ngëzim Hajdi Naga nga Halil Rama, mjeshtri i madh ky shkrim. Këto të tjera vijnë në brendësi të gazetës Nacional për botimin e kësaj jave. Mirë, këto ishin titujt e gazetave, të cilat sapo kishim bërë redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit, ne kthehemi në studio dhe vijojmë programin me telefonatat dhe bashkëbisedimin ton të përditshëm me ju përmes dy numrave që afishohen tani më edhe në të djathtë të ekraneve tuaja, 04-2344-720 dhe 069-670-24, si çdo ditë, në transmetim drejt për drejt edhe për këtë të hënë të datës 31 janar 2022. Sot apo nesër është 15 dhjetor i ora, i ora njuzit? Sot, e? Okej. Do të ketë disa të ftuar në fakt në programet e radio-televizionit Ora, plot 15 vite Ora News, Nertilin e kam gjetur këtu, nuk e di sa, apo jo, po, sa vite ke Nertil? 12 sa ka bërë radio, kështu që Nertili ka 12, unë kam 10. Ka qenë një rrugëtim i bukur në fakt, i cili shpresojmë që do të vazhdojë gjatë, këtë 15 vjetor dhe përkujtohet të vazhdojmë me për vjetorë të tjerë. Megjithatë ajo që vlen të theksohet dhe këtë kam shumë personale, lidhet me faktin se kur bën një dekadë në një vend pune nuk është pak, mendoj unë, dhe po ashtu mendoj që nuk është rastësi. Dhe në anën profesionale dhe personale, do thoja që jam dirë mjaft komod në këtë media. Kam thënë atë që kam dashur, kuptimin e mirë të fjalës, dhe kam bërë po ashtu atë që kam dashur profesionalisht dhe personalisht aq sa mund të kemi bërë. Kështu që nuk është rastësi ku shumë persona këtu të stafit kanë vite që bashkëpunojnë me Ora Newsin. Megjithatë unë jam i parimit që kur thuhet e vërteta askush nuk të censuron. Dhe unë më vjen mirë dhe jam e fat që nuk kam qenë pjesë asnjë lloj trysni apo presioni nga askush dhe më besoni këtë. Për disa vite që ju e dini që unë jam në këtë program dhe në anën profesionale theksoj edhe njëherë, kam bërë çfarë kam dashur dhe kam thënë atë që kam menduar dhe kam ndier, pasur frikën se dikush, qoftë ky dhe presidenti, do të më kritikoj. Jo, nëse duam që të jemi të vërtet, duhet t'i lëm kolegët të thonë të vërtetën. Dhe unë këtë kam bërë prej jo pak, por prej 10 vitesh, që në 2012 në fakt, në Ora News. Kështu që gëzuar Ora News. Kemi telefonat e parë për sot? Alo, përshëndetje. Jini me fat ju, po jemi edhe ne me fat. Faleminderit. Ne kemi fatin tonë, sepse duke qënë se shteti nuk funksionon, ne po përplasemi të ju, unë shohë ditë për ditë, unë jek me mëndje dhe shohë ditë për ditë që kanë shumë hale të cilat ju gjini me profesionalizm, me vërtet të si një specialist shumë i mirë. Faleminderit. E si bashkë kemi folu para në ju muje sa, unë jam një qytetar nga bashkia Selenicës, nga Selenica. Po. Për punë toka që ne ka marrë Lumi Vjosa. E di, dhe ne na u tha për para vitit të ri. Po. Por ju dhe gjithë të tjerë që kanë të njëti problem që nga muaj janari këti viti që vjen, pra i 2022-shit,
kjo gjë do të rregullohet. Me sa duket nuk është rregulluar. Dhe ne nga nesër po e përcjellim sërish si shqetësim për të kuptuar se çfarë ka ndodhur dhe kur njerëzit do të marrin lekët e merituara. Me ligj. Asgjë fare. Problemi të marrin lekët këtu. Nuk jam unë vetëm, janë të po jo, i dashur. Shikoj mos e thoni atë se ai është problemi vetëm, ha? Po, tani mirë. Ose të merrni tokë tjetër nëse doni ose të merrni lekë. Po, mirë. Po mos e thoni atë se ajo që ka ikur e ka marrë lumi nuk kthehet më, ha? Këtë gjë mund ta bënte deputeti ynë që vërtet është njëri me vlera kështu, mund ta bënte një propozim atje bashkë me një grup deputetësh po. Në parlament dhe të bëjë një ligj për këtë problem. Super do ishte në fakt. Po. Ata e kanë këtë të drejtë. Nëse bëjnë ata, bëni juve. Patjetër, nuk e kemi problemin, përkundrazi. Okej. Okay. Ne të falenderoj sidoqoftë. Faleminderit. Falenderoj plotësisht, seriozisht. Bravo. Edhe juve faleminderit. Gjithë të mirat. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Apo pak mikrofonin erdhi. Kemi telefon? Mirëmëngjes, përshëndetje. Nuk kemi, është larguar. Presim pak çaste. I keni në të djathtë numrat e telefonit, djathtë ekranëve tuaja, si edhe Instagram faqen time. Klodi Karaj, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam i Zojna Kombinati. Urdhroni, dashur. Kam një problem në lidhje me pensionin e bashkëshortit, ju lutem më ndihmoni. Po çfarë problemi, Zoj? Kam plotësuar dokumentat dhe sa herë që vetë te drejtoria e sigurimeve shoqërore më thonë që janë në proces. Kur i keni plotësuar? Janë në proces. Kur i keni plotësuar? Kur i keni çuar? Po gati 2 muaj. E kam plotësuar her pas here, po këtë radhë po bëj 2 muaj që e kam plotësuar dhe nuk më kthyen një përgjigje. Si her pas here, Zojn? Çfarë keni plotësuar her pas here? Po. E kam plotësuar dosjen, gjithmonë më kthejnë të njëjtën përgjigje, janë në proces. Është në proces. Vajta prap tani një javë kanë që kanë vajtur dhe më tha, vazhdon të verifikohen akoma. Si ka emrin, zotria? Hashim Zyberi. Hashim, po, me në në fund, me në. A, Hashim. Po, me në, Hashim Zyberi, të lutem. Po, baba i Hashimit. Urdro? Baba i Hashimit. Zylat Zyberi. Okej. Okay. Mos u shqetëso, Zojnë, do pyesim patjetër, por megjithatë ajo që vlen theksohet dhe ka përshtypje që ndoshta mund t'ju qetësoj. Shumë faleminderit. Lidhet ja se nuk e ka mbaruar. Zojnë, voj për numër telefoni. Nuk e mbarova se po ju sqaroj. Po. Ne do pyesim patjetër, megjithatë ajo që vlen theksohet dhe ndoshta mund t'ju qetësoj ju dhe bashkëshortin lidhë me faktin që në momentin kur të dalë dhe të alokohet le të themi pensioni, mujor për ju do ta merrni që nga dita që keni aplikuar, ha? Mos u shqetësoni për këtë pjesë. A moj mot more bie pa ai ka 3 vjet, 4 vjet viti 4 ky. Po ti më the 2 muaj. Po ti the 2 muaj Zojnë, pse? Jo, ka 3 vjet, 4 vjet që kam mbushur moshën edhe po i rregullon dot gjë akoma. Po pse? Ka plotësuar moshën. Për arsye për efekt të dokumentave, unë i gjeta ato, i kanë plotësuar dhe akoma s'm kanë thënë përgjigje. Unë i përpilova okay. Gjitha me vitet e punës me okay. Dhe më sorolatin, qëmë të drejtën malakatin. Okej, okay. Të pyesim Zojnë, faleminderit. Do me dëmi në kontakt. Faleminderit, gjithë të mira dhe ju kalëm të mirë. Një avë të këndshme, presim telefonat tjetër, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Plisni ju lutem. Okay. Asiloj kursi nuk poshon në mesajë që më kanë shkruar disa persona për kurset të ndryshme, por nuk njihen kurset për efekt të pensionit. Edhe një tjetër që thotë 20 vjetë traktora më takon do një shtesë traktorisi, jo, nuk është e përcaktuar në listën e profesioneve të vështira në diçka e tillë, me gjithatë për çdo pretendim apo të shtesë natyrave të ndryshme, qoftë për efekt vjetërsi apo vështirësi e pensionit, ju duhet të drejtoheni sigurimeve shoqërore për sqarim dhe detaje juridike, nëse jeni pjesë
përfitimit apo apo jo. Kemi telefon Ertil? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Kalut. Urdhroni. Unë dësha t'ju pyesja për këto gjobat e policisë të makinave që nuk punon sistemi. Si bëhet u godit? Si nuk punon, pse? Nuk punon sistemi, ka një 5 ditë. Shkoj me pagu gjobën, nuk punon sistemi. Po ku i paguani ju? Edhe ke posta dhe ke USA Union dhe i të gjumë. Oh, nuk e di a këto. Ka një 5 ditë të modet. 5 ditë? Po, 5 ditë. Pse... Ka shku gjobën me kamatë. Pse nuk nga gini thonë më herët? Po të shiu kamar linjë. Jo, do i shkruaj direkt tani gazetarit, ta pyes. Okay, që tani po i shkruaj. Faleminderit juve. Shkruaj me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Okej. Okay. Alo? Alo, përshëndetje. Presim pak momente në 04-2344-720 dhe 069-670-24, ora 7:21 minuta, kjo është pjesa e pare e programit. Ora juaj edhe për këtë të hënë, datës 31 janar 2022, javë e re, fillim javë dhe fundi muaj janar. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, prapë se nuk u sqaruam dot. Po? Kam 4 vite... 4-5 vite punë që më mungojnë. Po nuk more është. Në Korçë, nuk janë digur kartat. Janë arkiv. Ajo që më kam bëllu kartat mua, ajo, thot, ka që e thot e më selot me. Po t'i kosh arkiv, aty janë. Vite të punë. Se u kam punuar, u kam marë param për atë punë. E kuptoj. Po ku ke punuar këto vite që së logariten? Si? Ku kem punuar këto vite që nuk të logariten? Në kooperativ. Po pse, arsye, ja? Po arsye ata si... Diu si bëjë karta, si bëjë nga era. E kuptova, pra. Po çfarë ju thonë, pra, përse? Nuk të logariten këto? Nuk ka, thota, nuk janë këto vite pune. Ska fare, thot. E kuptova. Ajo që më mbylli mua pension, thot, nuk ka, nuk ke vite pune. E kuptova. Unë në fakt kap. Dhe... Bërë dhe gjyq, shpuraj të shimtarët, prapë thërë jo... Qfar vendosi gjykata? A, nuk e fitove gjyqin? Jo. E, kuptova, nuk të logaritën i dashur. Po mirë aty në ashtë i janë ato. Ose pjesa tjetër, duhet të kishtë apeluat ju vendimin e gjykatës shkallës parë? Po. Në edhe tha që jo, e? E, jo, aman. Po nësë është vendim gjykatës, si t'ja bëjmë zotë, duhet zbatuar, nuk duhet diskutuar. E para, e dyta, ku e dini ju që janë arkiv? Po ja se më kam punuar. Po shkoni i merdi në arkiv? Ja vitë e para, djotësi. E dashur. Kur kam filluar punën, që kam dalë punën, dhe se shkoha u shtavë, s'ka pas që di pune. U kam punuar në kooperativ. E kuptova. Edhe në arkiv janë ato, se nuk janë di ku kartat në Korçë. Nëse janë arkiv, se nuk ja qoni, dashur, ku e dini ju që janë? Po ja se më kam punuar atë unë, ku do një groja në pension, i më më një një shkuaj, edhe kemi gjetur në arkivit, kemi gjetur ato vilet që, ato muaj që kështë e marrogën. Po shko një gjeni prapë, si i gjetët për bashkëshorden? Aty i më në arkivit gjeta. Po shko një prapë, pra, gjeni, për ju. Po bëj, po, se do të njësh atë të ty, se nuk të futim. I tashu, ti e keme vendim gjukate, kështu që përsa ko e keme vendim gjukate, më vjen kesh, po. Vete po të hapë një gjysh tjetër nga e para, po nuk e di se sa doja vlej. Kemi telefon tjetër? Mirëmëngjes. Halo. Shlarguar. Po ju lutem mos e zini linjën, nëse ka të tjerë që duan të bëjnë pjesë e programit dhe shpenzojnë minuta të tëra për të kapur linjën, kështu që nëse s'keni diçka për të thënë, mos telefononi. Halo, përshëndetje. Halo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lodi. Urdhroni. Uleni. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po, më falet, po. Lodi. Urdhro. Unë me 3 maj të këti viti më shplot 65 vjetë. Po. E puna dhe siguracial, kontribut. Po. Edhe sa vite më duhen mu që ta më shumë këtë mosh 65 vjetë, sa vite si më duhen gjësej?
Nga 15 deri në 37 vite 4 muaj. Pastaj sa të keni më shumë aq më mirë është. Të falënderit Plotit, falënderit i gjallim rregullushëm. Falënderit. Të njëfshë atë mirë, në mirë pafshë. Gjithë të mirë zotëri dhe për juve. 04-2344-720 069-670-24 janë dy numrat e telefonit në Instagram, po ashtu në faqin time Klodi Karaj. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Kuptova. Bie performanca kur e bën nga shpesh. Kemi telefonat? Një të fundit për të pjesë të parë. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje. Urdhëroni, uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Nuk ke fare. Super. Flisni. Dhe të të marë për qatë dokumenta pensionit i gruës. Dhe të dash numër telefoni me rëdisa. Me emër? Rukije. Ali Singa. Për pensionin? Po. Transfer presionin nga rrethin nga. A, e di, e presi përgjigje sot ose nesër për këtë i dashur, e di. E di, e di që ka 4 muaj, por ka pasur probleme i dashur dhe nuk e di pse. Nga Peshkopia në Peshkopia, në Mosgaboj, po, atje është. Po, po. Po, pra. Nuk di se pse nuk vjen dashja, nuk e kuptoj. Okej. Okay. Mirë, faleminderit, shkojmë në reklamë, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë programit. Pjesën e dytë të programit dhe në fillim të kësaj pjese ju e dini ne flasim çdo ditë për ujin, ujin e pishëm, atë të mirë, të pastër. Sepse është e pamundur, në fakt ose e vështirë, për mos qenë pesimist që kemi ujë të mirë në kushte të zakonshme. Dhe këtë është shosë sa herë ndroi filtrat dhe me qëra fjala para dy ditësh ishte procedura e radhës për ndruar filtrat dhe ju lutem mos konsumoni nga i lloj uji. Këtë nuk e them që të merrni e Kosov, gjeni ku të doni ujin tjetër të pishëm, por vetëm atë jo, ju lutem. Kjo s'ka lidhje me reklamën e kësaj. Por me gjitha të, për ata që e kanë kuptuar dhe ja din vlerën, por po ashtu mendojnë më shumë për shëndetin e tyre, kanë zgjedhur Ecosoft trajtimin e ujit përmes 6 filtrave, të paktën ai për konsum të përditshëm familjar, por ka shumë e shumë lloje të tjera filtrash apo sistemesh trajtimi uji për të gjithë banesën, për tualar po ashtu dhe këto dhe të gjitha të tjera t'ja sqarojnë përfaqësuesit e kompanisë. Ndërsa për sa i përket asaj që na duhet në përditshmëri, ajo është me vetëm 350 lekë të vjetra. E theksoj të vjetra në ditë. Dhe askush nuk besoj që e ka të pamundur për ta pasur në shtëpi, sepse shumica prej nesh shpenzon çdo ditë minimalisht 1000 lekë për ujin e pishëm. Kështu që pse mos shpenzoni 350 lekë dhe të keni ujë pafund, mbi 100 litra po themi, në ditë dhe të sigurt, të shëndetshëm. Mjafton telefononi 067-2040-504 dhe gjëja e parë që duhet bëni është ti tregoni që reklamën apo sugjerimin e keni marrë nga emisioni Ora Juaj për të përfituar një dhuratë super të bukur. Se çfarë është asu nuk e di në fakt, por megjithatë surprizat gjithmonë janë të bukura kur tregohen në momentin e fundit. Faleminderit Ecosoft, ne rikthehemi ndërkohë telefonatave në 069-670-24 dhe 04-2344-720, ora është 7:32 minuta, një pjesë e dytë programit, mund të shkruani, po ashtu edhe në faqin time të Instagramit Klodi Karaj. Sot nuk do të jemi live aty ose ndoshta më vonë, por nuk e besoj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni zonj. Flasim nga Zurriku. Kam edhe numrat e regjisë, lutem. Po zonj. Kam shtëpi të natë ashtu 64-65 kështu. 46-s fare. 46-s. Po, shtëpi të vjetra. Kemi 12 fëmijë. Dhe ato janë të pavanueshme tani vetë të kryetarja ti në bashki. 80 vite. Gati.
edhe vete të kryetari atje në Sorikte, kryetari i bashkis, edhe më thot që sepse jam të pavanushme dhe më thot që duhet të ketë ato tapin e shpis, pa ato jam të asane nuk kanë legalizuar. Mm-hmm. Pra ju kërkoni, ju kërkoni të shkoni në bashki për të marrë leje? Për ta bërë, jo, për ta bërë vetë apo për të t'ju ndihmuar bashkia? Jo, për të marrë ndihmuar bashkia. Se është pa mundësi me 12 familje dhe kam një vlla me epilepsi dhe nuk mundem. Çfarë më thon 12 fëmijë? 12 fëmijë të familjes që jetojnë aty në atë shtëpi? Jo, tani janë të martuar, si. Domethënë tek ajo shtëpi jemi 12 fëmijë. Tek ajo shtëpi jemi 12 fëmijë? Po, jo si jetojmë, janë të martuar të gjithë, kanë vajzë. Po mirë, po mirë, më thon, nuk ka, aha, okay, okay. Mendova se jeni akoma 12 aty, 12, po imagjino disa janë martuar, pastaj bie që tjetë një lagje në shtëpi. Jo, jo, janë martuar, them, tek ajo shtëpi tem jemi 12 fëmijë. Ne kuptova. Ne tani un vet aty jam, thot duhet të kesh tapi që ne të vim të vëmë riparimet. E kuptoj. Mirë, na lë një numër telefoni po tek regjia, lutem, Nertil. Po. Mos e mbylli telefonin, zonj. Faleminderit juve. Ju lutem regjia nëse mundeni edhe numrin e telefonit në ekran. Alo, përshëndetje. Okej, okay, faleminderit. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kemi telefon? Po, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi jeni? Klodi jam. Po. A e di pse nuk shpërndajnë këto lekët e këtyre invalidëve në datë caktuar më bëri dhe ose. Mm. Sa akoma si kanë marrë data 31 akoma. Në cilën bashki e keni fjalën këtë herë? Tu në bashkinë e Tiranës. Mm-hmm. Po shkjerë tjera, amës akoma s'ja është mund dalje këtë invalidve. Data 31 sot, akoma nuk e di a të dalin sot. Ka nga data 24 që duhet dalin, data 31. Apo për vete këto imoni lekte rogat. Pa tjeder. Ma di harrojnë se nuk ka nevojt presi rogën, harrojnë që ka kalua roga, se kanë të kursyra. To pra. Të pyësimi dashur, falenderoj shumë. Shumë falenderoj. Gjithë mija dhe për juve. Ora 7:35 minuta, shkoj me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zonjë, mirë se erdhe. Përshëndetje. Unë do flasë me Klodin. Klodi jam. Klodi, mëngjes. Jam flasë nga Durrësi. Jam e zonja që ka marrë për një javë për punën e shtëpisë të kadastra. Më thatë le në unë e telefonit aty, ma marrë nga zëtarë dhe nuk ka marrë ndonjë përgjigje. Kur falët ju të shtunën? Parajsë javën tjetër. Jo të shtunën. Nuk të ka marrë gazetarë tre shifrat e fundit, sa janë? Së më ka marrë njeri në telefon. Tre shifrat e fundit telefoni, zonjë, sa janë? 724 janë numri i fundit. 6705-724. Po. Një kam përcjell, duhet t'i pyes gazetarë pse s'kan marrë zonj. Faleminderit. Asgjë, të lutem. E kam numrin tuaj. Ciao, ciao. Shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Deshta me pyet. Po? Deshta me pyet, që unë dalë në vendësial në maj, baj 65 vjetë. Po? Të shti me vërba 15 vjetë, për më ka dalë 14 vjetë pa 2 muaj punë. Në libres, i kam qenu me disa nërmarje, edhe nuk del i sigurum. Qëfar ndërmarje, bujësore? Po, ndërmarje bujësore. Nëse janë ndërmarje bujësore? Kamë 7-8 vjetë një fermë, një kooperativë bujësore. Po. Edhe ati nuk del fshati, ku kam punu unë, nuk del hiq i sigurum, s'ka dosje hiq. E kuptova, nëse, i dashur, nëse janë problematika të ishë ndërmarje bujësore, zhide vetë me gjukatë.
Po zikata dhe në evokati mërë, po ta është këj ligjë i rishë, i thojnë i ka. Ligjë i rishë është për ishë kooperativat, jo ndërmarit bujësore. Po kooperativ jam, 7 vjetë kam kooperativ, tani nëse keni... 3 vjetë i kam, okay. Kam nërmarje. E kuptova, e kuptova. Dakor pra. 4 nëse... vjetë më kanë dalë aty një vend tjetër. E qartë. I dashur. Si mund të veproj? Ja të them unë. Në ato që ke probleme me ndërmarrjet bujqësore, me ish ndërmarrjet bujqësore, këto zgjidhen vetëm me gjyq. Ndërsa nëse e ke në ish kooperativ, duhet pyesësh te sigurimet, a është kjo ish kooperativa ku keni punuar pjesë e listës miniaturë nga Këshilli i Ministrave apo jo? Keni pyetur, është pjesë e listës? Si zonë, si kooperativ ka dalë, si fshat nuk ka sigurime ishtët. Po të kanë kënë 500 banorë, ato si kanë në nejë pasiguru. Cila ish kooperativ është ajo? Dhe pa që kanë dollë para mjetë, kanë dollë në gjysë. Cila ish kooperativ është ajo? Aja kooperativa kur i zi Shkodër, a fshati Vukaton. Asë kërkush nuk kërkurime të pagume. Se aje... Unë s'kam pagu zjo, atëri ka pagu shteti kooperativa. Po nuk njëhen. Një moment. Prisa po të gjeja të listën që... Falemnderoj. Kemi pasur, mos u largo pak, ë? I ndërroj më jetë. Një sekond, mos u largo. Jo. Guri zi Shkodër, ë? Po, fshati Bukaton, nuk e ka, kooperativa ka. Si e ka fshati? Fshati e ka Bukaton, është ja 2 km për jetë për qenës. Vukaton. Vukaton, Vukaton. Me L apo me V? As kërkush sigurime, s'ka sigurime, nuk dalin as kërkush i dalin dosje. Jo vetëm mu, pa asë kërkuj, edhe ata si kanë dalë para mjetë, kanë dalë me gjyqje. Një, ja ta shojmë. Shkodër, ha? Guri zi Shkodër. Po, si urnon, fshat i Bukaton. Sa si fshat nuk i ka, se si kooperativ kishtë sigurim atje. Pjesë, pjesë. Hajde ta gjejmë tani. Shiko, duke që mos të të mbaj shumë në telefon dhe mund të presë telefonatën tjetër, mund të ishë për një 2 minuta se ta them në ekran, d'akord? Faleminderit. Edhe juve. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhë. Urdhoni, zotri. Mirë, ti e tova. Mirë shumë. Jo, është ende herët. Të shkoj përgjim në telefon është. Pse? Të përgjim nga delizoni im prapë, tu. Nga telefoni jotë? Po. Po ndoshtë atë përgjojnë, këtë ju? Alë, përgjojnë se kamel drogën. Po, kur ta korësh, më thire dhe mua. Po, se, dhe vishë në zalarë. Po, afër është zalere. He, afër, shumë afër është. Qa atë kanalin. Kanalin e kemi borë, vetëm të vim të marim lopata, tani e të bëjmë vetë. Të të bëjtë ti? Si? Për dhe unë. Po, ti aty e ku do vishë? Do vi unë aty? Mi, hajde pra. Po, pra. Kështu e lamë. Hajde. Gjithë mirë vëlla. Ish kooperativa që tha zotria nga Shkodra nuk ekziston, nuk është pjesë e kësaj listës. Kështu që edhe në këtë rast problematika zgjidhet me gjykat. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. A ishte bio, nërti le t'gjove? Po, mirëmëngjes. Ardiana Fani, nga fshatin i natë bashkja konsipol, restorane. Përshëndetje. Nuk kam një problem. Po? Unë jam fermer blektor. Më dëgjoj? Po, ju dëgjoj. Unë kam rrët 310 krerë, pak t'i dhi. I kam përna në stallë, kam kajt dipti, kam bajtat 12 dipti, kam përna në stallë, se bashkja më ka dhe një kulot, po s'më ka dhe në... rrugë që të shkoj në kulot, nga dhe një rrugë që nuk mund të shkoj të vete një dit të vi. Baktini kam bërna, unë gordin. Po të shfar ka, për shembul, aty ku mund të ketë rrugë, për shembul, drejt, shfar ka? Këtu ku ka rrugë, e kanë të blokuar, se ka dhënë gjëja, një kulot gjatë, ja është, e kanë blokuar gjatë, në që idhem dhe një kulot antik. Me qfar e kanë blokuar? Ishtë kulot, sotë. Si shkullot? Po mi pra, do më thënë, kullota juaj, duket me sytë lirë kullota? Por dra? Duket me sytë lirë kullota, po është largë? Jo, po të ndalësh ati gjatë, se të duket komplet kullota për 100 metro... Po mi pra, po ku mund... Edhe njërë, që ta sjaroj, pra ta kuptoj më mirë, ku mund të kishte një rrugë tjetër aty që të ta letëson dhe ty? Ka janë di rrugë, dhe rrugë të vjetra,
Dhe një rrugë po pra, për këto po të pyesja pra, që çfarë ka aty, pse nuk kalon dot aty? Se kanë shitur kullote dhe nuk më lejojnë bashkia, më ka dhe një rrugë që nuk mund të shkoj dot, edhe këtë rrugë nuk do shko shtetë. Po pse, po çfarë ndodhë nëse ti kalon të ajo rruga tjetër? Kur të ka e që më ka dhe në bashkia? Jo, të tjetra më që thua nuk më lejojnë, si nuk të lejojnë? Nuk më lejojnë. Po pse kush kalon? Po a kalon dikush tjetër aty? E ka njëri kullot të atje dhe nuk më lejojnë. Po pse nuk lejojnë, më thua i këti tjetër që ka kullotën dhe zbesoj? Bashkia do të po do, thom, më thot, në krijetari bashkis, po do të shkosh, po do, më qatë duash, unë nuk të japë rrug tjetër, thot. Ore, të ky personi tjetër që ka bagtit, po, nuk i thua do të atje a mund të kaloj këtu? Jo, nuk më lejojnë. Nuk lejojnë asaj personi? Jo. Qatë meri, o zot. Vetëm bishti na mungon në disa raste, ose jemi totalisht majmun. Nuk e di dorë. Çfarë mund të bëj? Na lë një numër telefoni të regjisë, lutem. Urdhro? Lë një numër telefoni, ne ti marrim një numër nga Konispoli. Mos e mbyll telefonin, ne shkojmë me telefonat tjetër në 04-2344-720-069-674. Imagjino sa e tmerrshme. Në vitin 2022, njerëzit thonë nuk të lëhon të kalosh në rrugë. E frikshme. E thash edhe me majmunin, po të negociosh pak, dhe po të gjesh ato anët pozitive të trurit të ti, do të lërë me shumë dëshirë madje, edhe do të mbrojë, ja? Shqy që po ta servisësh majmunin, kam përshtypjen që në disa raste vepronë më mirë dhe më me logikë sësa disa njerës. Nejse. Shkoj me tjetër telefonat, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Flisni, ju lutem. Alo. Nuk fletën t'il, si bëhet? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E mbylli. Alo, përshëndetje. Skaj. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po, ja, e ula fare. Po, urdhoni. Klodi, me Klodin po klas. Klodi, jam, po zoj. Kemi një problem, ka dy që është hapur, jam nga Durrësi. Po. Është hapur një kanalizim se kishe pusetat të blokuara, edhe kanë dy javë që e kanë mbyllur këtë kanalizimin, edhe i kanë lënë ato vera e gurë, po rëzojnë njerëzit në trotuar se s'kanë ku alojnë. Aty janë makinat. Aty e kanë blokuar me këto beturinat që kanë nxjerrë, që hapën kanalizimin. As nuk vinë. I mora një në telefon dhe tha do vime, kanë dy javë, as nuk po vinë fare. Kanë një grua një dite, në cilin... ka u putë shpiti që u rëzua aty. Në cilin lagje, zoj? Këtë luet në makina, ti s'ka ku kalon e kanë blokuar cilin... me gure me. Në cilin lagje dhe njërë? Lagja 18. Po pse e kanë lënë ashtu? Prej sa kohë është? Dy javë ka. U bën ndonjë punim apo çfarë ndodhi? Bëri punim se hapën një pusete, hapën deri te rruga makinës. Uh-huh. Edhe bile e kanë lënë ashtu, grumu si male kanë lënë. Po pati mundësi se gjuna kaloj njerë ditruen nga makinën, të rëzohen të nga plera, që kanë bërë grumu. E kuptova. Okej. Okay. E për cilin, faleminderit zoj. Faleminderit, Klodi Rofsh. Juve faleminderit. Shkoj me tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Te Klodi ndeshëtas. Klodi jam. Jam një banuar i rrethit Librasht. Aha. Dhe të dytë. Se 2012 më bëna pajim në kokë, kam përrejtuar në intim ekonomike. Pasaj 2015 më hoqën dhe kam përrejtuar me një pension deklarat,
2004-ja. Po? Qa mund të isimur jam? Pse sa aplikoni për kemp ju? Po, po, që në kom kontribute, po. A, s'ke kontribute. Po, ndimën ekonomike, sa le ke merje? Jo, i valit pune. Edhe njërë. Me 2500 lekt... E kuptova, pra, po, para kësaj më the që e trajtuar me ndimë ekonomika, po jo? Po, po. Sa le ke merje ndimë ekonomika? 60.000 lekt. 60.000 lekt. E kuptova, po, pse nuk aplikua sërish për ndimën ekonomike, dhe pse ta hoqën? Qëfar të thanë? Hoqën se dole ligi në 2015, dole ligi, gjoj që... Qita që kanë sigurocione, edhe... Edhe ma hoqën. E kuptova. Kam trajtuar me një pension 2500 lekt të reja. Për fat keq aq është... Mojëm. E di, po, për fat keq në kushtet kur nuk ke vitet për të aplikuar për kemp, aq është ajo. Ndima tjetër. Është qesharak dhe s'ku më bosh asgjë, pa tjetër, po. Kështu. Faleminderit i dashur. Më vjen keq për rastin, por... Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, si e? Si, vire. Mirë. Po? Në ke besë me bluzë të kuqe, sot. Është portokalli. Portokalli, nëse ma si e kuqe duket këtu në ekran. Me të bardha, me këmishët bardhë. E kuptova. Shko ma mirë me bardhë, dhe shqu. Që të lumë të goja, që je pa për lajmet. Mirë ke qënë. Në shqit të madhë, mirë jam. Bo, qefi, kjo kërënësi. Mirë, si pleqë, më shpi. Me bota mirë, rinë këtu edhe... Këta të bëjmë. Dhe në dhëtë marrë ato që du më marrë dhe në shpi. Po, bra. Po, në... Këta të bëjmë. Së kemë në pleqë. A dungë në ofeneja s'ka. Po, vinë dritat shumë s'kemi në gjeni me pagu pensionet nuk luizin nga veni. Po, bra, po. Ato që jam 320.000 lek, marim të dy. Drita, uj, ilate... Edhe ambienti bjen ma shumë sa hargjë drita. 4.800 lek bjen ambienti i palatit. I përbashkët. I përbashkët, po e ka gjdo dohimi e ka 4.800 lek ambienti. Qatë? Po të kimi se shborala, 21 vjetë që në 2100. Po pra, është po probleme, shushu. Po kur të bohet? Kur të zhiten problemet? Sa ti bëjsh? Irmes. Firma. Unë nga të mojë gjithni. I thash të shkojtë, do të shkojtë të stopi, i thash, ma e men. Jo, ti e bëm, thash, boj, thash, shushy gjithë kam gjithë numërin, e kam gjithë edhe stopi, thash, numërin. E, këptoj, normal. Ska ma, kjo nuk ka e të ma 21 vjetë, pa ipotekim. Po, i palatët janë me të për hipotekë, i joni pa hipotekë. Qartë. Unë të... Nërtilin, mire kam. Mire ke dhe nërtilin, mirë, thot. Ajde, qopsh, mire. Në gjithë të mira zonjë. Faleminderit për telefonatën, të shkoj me tjetërën, ora 7:51 minuta, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Jemi një tubelazhe nr. 5 në Laçë. Ha? Po, shtrejnë të baterijit, të usilësit. Po, nga ka dëmtuar gjithë të bëtë vjetër. Jemi pas një pikuj, ma kështë ka si jemi. Po, që dhe gazetarët është... Pa, do i heqin, po si, do më thonë, shtruan të rion dhe po të vjetërat që duhet ma? Po, të vjetër nuk prisër, po nëse ishin në dërëtim dhe ata dhe. Pa, do zvën, a do me njuin nga të reja t'ju tani? Po, si jo, këfën mund të shkojë 3-4 mujë, se zvjen e ju. Po, s'ke njuin fare tani? Ujë fare, të shni javë. Si ja bën ju? Tu mu shme ka zona, zotë në rujtë, si që të tenë. Të merë. Ku në cilën zonë? Në një më një pak, në një më një pak, përë civilizatë. Në cilën në zonë dhe një lagje? Lagje nëmër 5, rruga këtetë dhe qëtë. Ku, këtu në Tiranë, më? Jo, lagje, në lagje. A, në lagje, thasë dhe lagje nëmër 5, më falë. Jo, në lagje. E kemi shumë problem për kanerin këtu, disa se këtë ditë. Në lagje, brënda në qytet, në lagje në 5? Po, lagje 5, qëtë rrugës këtetë dhe pënë gasë në gjopë. Një sekund. Jemi shumë kesha, na s'kesha nuk e këtë dhe. Po se jemi njeni me tjetin, se dikush merët, s'ka farë regullësi.
asë në një mënë bashki, asë në një mënë vësilë, asë një gjallë, se vërët menë, e të ushtë një të bateri, i thonë. Sa po janë njësa gazetari? Falemderit. Falemderit juve, mazë gjithë të lutem. Shkëm e telefonat tjetër, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Listi një lutem. Mirë mëgjes. Po kam marrë edhe pa i mujshë herë për këtë bavurës. Po, qa problemi? A fshqet dhe në katron, rrugave, këtë rrugitjeve, metrina. Po, edhim, po e shoj që i kemi për cilë si rast në bashki. Qa bashkje, po, ka i mujtë, dhe i kanë thënë, ashtë për qërë ke punë, e nuk nërkë masa kush. Po pse, është përgjësia ime që s'kam marrë masa i dashur? Ja, më falë pra, që pasan, po. Jo, zja, po edhe unë. Po të them që, për cilë... Të duke të neveri kërë të hezë që rrugës, mërë. E di, e kuptova i dashur. Falenderoj shumë për telefonatën, një lutë, dhe mësë edhe... mirë na e kërkoni si lloj detyrimi, nuk ka gjë kjo pjesë, po të pak të mos në bëni përgjegjës kur për diçka nuk ka reagim, ose kjo nuk është në dorën tonë pastaj. Detyrat janë të ndara. Ne kemi tonën, institucionet kanë detyrat, përgjegjësinë ligjore, po ashtu për të qenë në shërbim të njerëzve, kështu që duhet të ndajmë disa gjëra. Nuk besoj që është raporti drejt mes një fenomeni të keq që përcillet apo bëhet publik me reagimin e menjëhershëm që nuk ndodh në shumë raste, por në disa ndodh. Prandaj them që është raporti i drejtë. E asaj që publikohet, me masa që merret, ka një vijë shumë të madhe ndarëse. Mirëmëngjes. Klodi, mirëmëngjes. Po. Ja, mbar. Faleminderit. Më jot kam telefonuar për një dy javësh, kam shkruar për një dy muajsh, nuk e di më shumë, për një legalizim një trolli në Has. Po, me emër. Ka qenë fuksit. Ka që me 20 prill të vitit kaluar, që kam bërë letat për legalizim, nuk bjen kur t'interesohet parë, asë për të bërë matë. Me emër, si, me emër. Hamez. Rodriguez. Hamez, po, jo, je, he. Po pra, hë. Hamez Peka. Pa i me je, ka po lezojnë hë. Po, e, pa. Peka, hë? Po. Mua më ka thënë që duhet shkosh në kadastrë, kam thënë në ekran si përgjigje, po nuk e di se përse duhet shkoni. Duhet vetëm kadastër. Po, shkoni sot njëherë. Okej, faleminderit. Dhe na jepni përgjigje. Faleminderit. Se çfarë ju kanë thënë ose do ju thonë. Okej. Faleminderit edhe juve. Telefonata tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Lisni, lutem. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, zonj. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jam një pensioniste, një për në Itali. Mhm. Edhe, pasha fëta më ka skaduar, dhe në muaj në gusht. Mhm. Një për këtë kaloj të vijë atje, nuk e di... Merë një autorizim nga policia, zonjë, edhe vjen. Po, në falë, po të policia nuk të japin autorizim, nuk japin për të kaluar. Po, kush e jepë? Po nuk e di në polici, nuk e di. Policia këtu se jep, unë jetoj këtu në periferinë Torinos, po nuk më japin. Nuk e di që jep. Unë një shumë njerëz dhe të afërm të mi që kështu e kam bërë me autorizim nga policia, ose ndoshta kuestura. Kuestura? Po tani këto të dyja janë, o policia ose kuestura, zoj. Okay. Për lejë kalimi. Po pa tjetër, me atë pashaport që ke, pastaj t'japin një autorizim ata për lëvizur. Po kështu pa lejë kalimi nuk lejohet. Po jo, të kthejnë pas, zoj, mos rrezikoni, të kthejnë. Me sigurt. Falenderit. Juve, reklama rikthehemi pas pak në pjesën e tretë. Ish në studio në pjesën e tretë programit, ora 8 fiks, 04-2344-720-069-670-24 dhe në Instagram profilin tim Plodi Karaj, më në shkoni po ashtu për çdo problem. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jo, flas nga Bushati i Shkodrës. Mhm. Kam dhe qeshtën e legalizimi të shpis. Kam qyshën 2006 po? Kam apliku për këta. Po? Edhe
kam shku disa herë, më kanë ardhur dy herë tjera me kontrollu prap shpinë, edhe asnjë përgjigje nuk më ka. Po çfarë, mos kanë ndonjë problem, pse nuk e... Pra, nuk lënë as polici me himra, atje, më ka shku, më ka thonë me shku te e Albania. Po, po shkruaj. Jam regjistru atje, nuk më ka ardhur asnjë përgjigje, ka poni më ka me të gjithë, po më shku te posta, asnjë gjë më vogël. Jam moshën 87 vjeç. Pra keni aplikuar apo nuk keni aplikuar? Kam aplikuar, kur? Kanë ardhur me kontrollu në 2006. Po mi gjatë këtyre viteve nga 2006 e sot, a keni pyetur ndonjëherë? Kam shkuar, kam pyetur atje, por nuk lënë me hima. Shkot tash më ngën kanë para 6 muajve, shkot e Albania. Kupton, kur ishte virusi nuk kam mujt me shku me atje, më thanë. Po jo, pra jo, ata të kanë thënë shkrua, jo shko. Pra të kesh një adresë në Jelbenia dhe shkruan për ankesën. Me gjitha të nëjmër të kujtë është bërë aplikimi? Kam shkua, kam bërë aplikimi në në dytë. Kam kaponet në gjepë, kam shkute posta dhe nuk ka ardhe. Kuri keni bërë për e të fundit? Para 6-7 mujë ishte. Nëjmër të kujtë është bërë aplikimi për legalizim? Lek Ferani. Lek? Lek Ferani. Po babaj? Edhe asë gjo nuk po të kuj përgjigje. Emri babaj tuaj si është? Fran, Dek Fran Velej. Okej, faleminderit. 82 minuta ora, shkojmë me tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Si u dhine mirë? Mirë. Ama ka arna i përgjigje pa ata ankesën që kena? Jo, akoma vlo. Ende jo. Ende jo. Nuk e di kur. Kur të vitë të marrë telefon? 04-2344-720 dhe 069-670-24 83 minuta ora. Alo, mirë mëngjes. Alo. Alo, mirë mëngjes. Klodi ndeshën e folë. Klodi jam. Përshëndetje, vëllë. Përshëndetje. Po, të falenderoj. Po, ule pak zërin televizori se të dhjen sinjali me vënes. Po, das nga Durrësi. Jam i Zjarfikës. Po. Fillon nga gushti vjet, nga ka lullë rogën 70.000 lek. Si 70.000 lek? Na i ullën, ku njënë kësha erë një nga nesë, nga ministrija dhe na i ullën rogën. Të shisë nga ka, tësi nuk nga kanë përfshijas të kjo nga etja rogës. Po. Edhe shkojma në kloti, edhe me dhëkëm e ka dalë të një edhe kjo siguracioni jetës, asë të s'ko në japin, asë shtesët nuk në japin, asë bështesit, jo. Po ku jeni ankuar ju? Ku jemi ankuar, edhe deri ke me atë ministrin në leshi ka morë takim të një. Qfar përgjigje, qfar përgjigje keni marë? Po, do të sofim, do të rregullojmë. Okej. Okay. E për cilin, falenderit, i dashur për telefonatën, shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje. Mi mëgjes? Alo, përshëndetje. Plisni, ju lutan. Alo. Urdroni. Jam një... Po që më kreja zërë i mbrashë, lutëm. Po që të themu, jam teknik i dashur. Okej, okay, e mbyllim. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ora News. Po. Me Klodin dohet flisja. Klodi jam, zotri. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Po, vetëm të ty gjimë zgjidhjen e vetë. Pyeta njerë para ca ditë shumë, por zgjidhjet mos kesë marrë një përgjigje. Për çfarë? Pra të në Gjermani. Jo, s'ka zgjidhje të re. Nuk ka si vendimi, dashur. Mirë, Klodi, faleminderit. Përshëndes, faleminderit juve. 85 minuta, mirë mëngjesi. Ndëzje, Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jam një qytetar këtu nga Mala Kastra. Po? Nga vit, në fundi i viti 73 dhe 76 kam punuar rezervat e shtetit. Po, ule pak zërin e televizorit, ule, zotrit, lutem. Me... Ule pak zërin e televizorit. Po. Me ndërmarjen në Vlorë. Po. Drejtoria e ndërmarrjes që është në Vlorë. Edhe kur erdhi koha e pensionit të vajta në Vlorë për t'i marrë këto vite pune, nuk i mora dot mbasi
punoj si ti ishi sot aktualisht atje, më thoshi që janë djegur 97 dokumentat e vitëve të punës. Më ndihmoni, do të ju lutem që... Ku është kjo puna? Ku ke punuar? Në rezerva dhe shtetit Mallakasë, po drejtoria ishte në Vlorë. Nëse janë djegur, duhet të drejtoni gjykatës i dashur. Faleminderit për telefonatën. Zëri lart i televizorit i nderuar 15 herë uleni zërin. Ju lutem tani se kjo nuk është korrekte. Mos e dëgjoni vetëm nga televizori sepse vjen me vones. Aty dhe ngatrohemi pastaj. Mirëmëngjes. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, Klodi. Po. Te kam marrë vetëm për shef. Faleminderit. Jo për halë, të tanë të marim për halë, jesë, të marrë vetëm për shqefë. Faleminderit shumë. Pite se të vjetë për shqefë, jesë pi kafet, marrë nga Londra. Nga Londra? Po, je, pa, pa. Faleminderit shumë. Dojë zoti, pun të marrë. Arafsh, faleminderit shumë për telefonatën. Në gjithë mira dhe për juve. Presim telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Urdoni, ule një zërin e televizorit, ju lutem. Po. Alo, po. Po, urdoni. Jam një person nga rreth Vjerit. Mm-hmm. Kemi bërë që në 2014 në to për formalitetet për deklarime për legalizime dhe veta atje bile kam shkuar për herë të fundit para vitit të ri dhe më thash që ja zonën tu i kemi ndorëne, shumë shpejt që do vijë dhe asë gjithë se shve, nuk e ditani. Kur shkuat ju? A, në tek hipoteka. Kur mo? Para vitit të ri. E kuptova. Dhe nuk e di, asë gjithë dhe, nuk e shaj e gjithkojmë atje, ja, kemi këta, kemi atë, unë nuk e kuptoj se qëfar bëjnë këta atje të shi. Mund në ndimoni këshu... Po, pa tjetër. Pa tjetër. E për cilin. Shumë faleminderit. Ora 88 minuta, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Ora 88 minuta e thamë, ne imi drejt për drejt dhe rinorën 8-55 minuta, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urina, përshëndetje. Shumë faleminderit. Ju falenderojmë për komunikimin që bëni me popullin për halët që zisi. Kisha dhe unë një problem me ndjenë e legalizimit. Dëmëna kemi bërë aplikimin, kemi që në 2006 në sidi gjithë dhe akoma së në farë, shumë jemi interesuar. Qëfar ju thonë? Po janë gati. Qështë e se thonë janë gati e për dalë nuk dalë. Në cilën ka dasëtër? Qëpër kanë qenë institucioni këtu të kësë, që në tretë, qa ere me që vinin vetë atë jemi në qenë, që zinë në radhë, që ishin gati, tani akoma së këndalë. Po të gjë, zëti shumë, dhe punë, ne me të problemet tona. Po qëfar përgjigje ju japin kur shkoni pyesni? Po gati janë, në proces. Mm-hmm. Gati në proces, ka që përgjigje. Edhe tani me Elbenia në kemi ndërruar, stansë të përgjigje. Me Elbenia kur jeni ndrituar? Të kjo e Aluizme. Kur? Jo, ka, nuk ka, tani atëm në qenë. A kuptova, se ndoshta mund të vi përgjigje edhe nga aty prandaj. Okej, okay, presim telefonatën tjetër, alo mirë mëngjes. Klodi mirë mëngjesi. Po. Po si u bërë për ato letra të kembi të resë, s'po ma i lache të, s'po rri pa i lache. E di dashur, ka Vonesa, nuk kemi që bëjmë, ndërruar, me gjithë të dëshiren për t'ju ndimuar, por... Ka Vonesa. Nbi një vit, dhe se kuptoj se... Kur du t'i marin lekët këta njërës. Ka Igor, shkoj me telefonatën e radhës, mi mëgjesi. Mi mëgjesi, Ludi. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Isha një pyetje. Ma shumë si informacion, jo si. Për këto pagesat të burë që bojnë për Sipri kompanit, qisa, gjysë me ndorë, gjysë me ndonë, që. Ashtë e lejushme nuk është normal, që. Edhe shteti për ta ditë e ditë, sepse qdo loj mua petë që bënë në kafene, lartë të poshtë dhe gjohë që ca marë ndorë, ca marë ndonë, ca marë, që. Po. Që nuk e kuptoj, atë është mbrojtër me liqë, apo së është mbrojtër me liqë? Pa tjetër. Edhe më ka ashtu, a? Sigurisht që po. E mbrojtër jo është normale, mo. E mbrojtër që duhet jetë, e mbrojtër që mos jetë kështu e ndarë. Më kuptonë? E të zamë shambull, unë jam deklaruar, marë e të zamë shambull 300.000 lekë në bankë, 5-600 e marë ndorë. Pas ke rogë të mirë, ti? Jo.
rog, nuk është kjo mirë. Bëj shaka. Pastaj sqerat e gjërat. E kuptova. Megjithatë pas publikimit të pagesave, të rrogave për 600 ca mijë qytetarëve, është lënë një afat nga shteti që të deklarohet të gjithë pagesat deri në për 3 muaj, domethënë diku nga muaji mars, prill, diçka e tillë. Po se është diçka, edhe ne na prish shumë punë. Ti mund të thuash jo pse rrin aty e pse sigën e ke parasysh. Nuk e them atë pse e thash. E zëm shembull. Okej. Ose njerëz të tjerë mund të thonë, ajo është detyrë skeçë bën, po është shumë problematike deri nesër, qoftë për pensione, qoftë për çdo gjë. Patjetër, për çdo gjë është keq ajo. Dhe është çfarë më ashtu sepse edhe bankat kanë puna te një bankë që ka marrë një kredi dhe bankat thonë se ta njohin edhe atë pjesën, pavarësisht se është të shkruar në asnjë vend tjetër. Edhe një ambasadë më ka ra puna, domethënë aty më ka thënë që e dim që një pjesë pagurin dorë, edhe ata e merrshin të konsiderueshëm atë. Pavarësisht se nuk janë shkruar në asnjë vend. Po bra. Shumë e çuditshme. Normale. Mirë, faleminderit shumë. Gjithmia. Edhe juve. Ora shtetet 12 minuta, shkojmë me tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Urdhoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund të ndihmosh me vënë një problem vogël? Më thuaj, nga flisni ju? Nga Tirana. Po. Institut Bursor. Institut Bursor. Mhm. Kuaj në rrugë. Mu të rrëmë Institutit Bursor, atë ku është fakulteti, e ke pasu i fakulteti. Po. Nga dja fillon një rrugë atët, rrugë atët. Nga fillon në rrugë atët, ati tje, këta, rrugë atët. Ati është edhe një një të buzë ati. Ati është një një 50 metre, ati pasohë makinat një ka të buzë, dhe s'kemi të kalojnë këmëtoret aty në pare. Njënë të makinat të parkohën aty në ka të buzë, kemi pa problem në polici, në rajoni 3, kemë bolon ato. Qëfar ju kanë thënë polici? Polici, shko një e, shko fare, në asë gjo. Edhe vion tjetë e blokuar? Edhe rrën e blokuar rruga që ditën. Kuptova. Ata rrën makinët pashume, është edhe tabela ati, salim, sentimi. Që di e madhe si i lejojnë, dhe se këta nuk të falin, edhe mire kanë, fakt. Me gjitha të... Çudi e madhe se si lejon them se këta nuk para është falin në tilla gjëra dhe mirë kanë në fakt. Në çdo moment që mund shkoj aty, e ke rrugën e bllokuar aty, në çdo moment e bllokuar. Është me një kalim, po aty është. Është qartë, qartë. Okej, okay, ta shojmë. Faleminderit shumë për telefonatën, shkojmë me tjetrën. Alo, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Uleni zërin e televizorit dhe flisni, ju lutem. Alo. E mbyllim në artil dhe shkoj me tjetër, nësa i kemi. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhoni. Morë të mora për të kujtuar për atë problemin tim që më ka nërpedhë ndimën sociale nga bashkëja. Po, du keni aplikuar sërish? A keni aplikuar sërish? Unë vajta dhe dje përsëri dhe më thanë që... Po, dje ishte djel, qëfar të thanë dje, se ishte djel dje? Në par dje të prëmten, më falë. Pa, pra. Edhe më thanë që nuk ke nevoj që të aplikosh. A thjesht bërëm një kërkes që kundërshtojmë e prorin. Ti ke qënë me ndime ekonomike, apo jo? Po, ndimën sociale nga bashkia si invalid. Po, arsye që hoqën cila ishte? Je pa grupe dhe pa kshuta që janë këto edhe për këtë duhet të shkosho të ke prorit të kem vjeprorë, sa do thoja po të kem vjeprorë, ke shkuar ka që muaj dhe akoma nuk kemi asin loj përgjigje pra letrat janë kem vjeprorë, sa muaj? Unë kam që nga tetori që e ka njësur ata që më bërë që bëri kërke duhet pristi përgjigje në kem vjeprorë duhet pristi përgjigje në kem vjeprorë i dashur nuk mund bënë janë si veprim tjetër mendova se s'keni mbrasi ankesë. Por në kushtet kur ke çuar letrat dhe ankesën të kembi e pror, duhet të prisni përgjigjen. Ka pasur vënë sa e di, por... Alo, mirëmëngjes. Duhet të pres, apo jo? Po. Shkëm e telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mirëmëngjesi.
Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Turiti më lezet. Faleminderit, po ku je mos na ke munguar? Ue. Nuk e di. Nuk e di çka ka telefoni Lushit. Që nuk po lidhemi, nuk po lidhemi. Armiqë revolucionar, po. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë ngjezoj. E, disa të flisja me... Klodi jam zonjë. A, Klodi e. Po. E, dhe gjo. Kam një problem me Luizmin e Durësit. Mundave, më ka dalë leja e legalizimi që në 7 maj 2021. Dhe? Dhe. Në, më ka dalë gabim. Në shkuptim dhe dalë gabim? E kam quar për korrigjim, një korrigjim. Dhe nuk më është kthyer asnjë lloj përgjigje, kaluan. Kaluan pse, në... Pse ka dalë gabim, zonë, në çfarë kuptimi? Si përfaqja e banimit, ka dalë gabim. Ka dalë me të, edhe e komshiu të bashkë, edhe komshiu të njëta gjë. Tashti, kam, jam munduar të marrë, iku nga dhuga Durrësi në Tiranë, legalizimi, të mëhen ishte, ishin pushimet, jo po dërsa të shkojmë, tashu, u morë shkuam në Tiranë. Shkuam në Tiranë, kam shkuar dhe në Tiranë dhe nuk më pret njëri. Më thonë, shko në Durrës. E kuptova. Shko në Durrës sepse vinë gjithë të premte nga ora 1:30 deri në orën 3 vinë. Kam shkuar kohën e vjetorit, domethënë gati 1 muaj rresh çdo të premte nuk po ska, po ska lidhje është në Rinas tani kadastra e Durrësit zonë, nuk është në Rinas, nuk të pranon njerëj. Kam shkuar në Rinas dhe thotë që vin disa persona për për ankesat e popullit vin në Durrës dhe në Durrës nuk vjen asnjëri. Tashti më ngeli. Tani ka probleme kadastra e Durrësit, megjithatë në emër të kujt është bërë aplikimi? Si? Në emër të kujt është bërë aplikimi për legalizim? Shiko, unë duhet të marrë atë letrën që më ka dalë, pas e të bëj aplikimin. Aplikimin nuk mund të bëj unë pa e marrë zonj, lejën e legalizimit. Më falë, athe, athe më doli leja e legalizimit dhe ka dalë me... Ka dalë leja dhe e kam këthyrë për sëri. Po, në emër të kujtë është bërë, në emër të kujtë është bërë. Në emër të enverëshën e premtës, në emër të burritim. Këtë pra më thuaj. Po emër i babajt e enverit? Zenel. Okej, falinderit zonj. Ora është 8:18 minuta. Shkoj me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Flisni ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe me falë nanën se pata marrë herë javës tjetër, mirë po unë së të dëgjoha farë si ishte ullë zëri telefonit edhe për atë dosje në ndruë një kovë pjetërët, së të dëgjoha farë. Qëfar problemi ka dosje? Qëfar problemi? Për legalizimin e shpisë kam pasë marrë. Po, me emër? Ndue Nikol Pietri. Edhe se dija që arë përgjigje me dhesës të të gjova. Nuk e kemi ndë një përgjigje, zoj, s'ta ka sjellë gjë kadastra. E mirë, faleminderit. Edhe ju faleminderit. Ndue Nikol Pietri, po. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje, së shqit mirë. Mirë shumë. Pale një apë marë, inshallah. Edhe juve. Faleminderit. Jam një punojnës policie. Ka pësuar dhe mësot 14 vite pune. Edhe sa vite ndurë që të kësoj vite të fonë, s'ka dhe dësha pisa, hishën djelat, raportat, pushimet, këto. S'ka lidhje. Sa vite, po vetëm 14 vite keni? Po, 14, jam punë aktualisht. Po, duhem bi 15 vite, duhem 15 vite lartë. Po, ja, djelat edhe raportat, leja ta hishën. Po, jo më të shdo më thonë, a është vit punë, si hishën djelat? është vit punë, ke një vit, po themi, nga 10 ori në janar, në një punë, të logaritet një vit, pavarësisht të djeleve, ato janë pushim, po janë pjesë e punës. A pjesë e punës, nuk... Pa tjetër. A nuk ishen. Po sigurisht që jo. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, do shkojmë me tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotë Kloti. Mirë se erdhe. Të nga balë që të flasë. Po. Të kam shtruar një problem në përpara, problem në ujë të pishëm, që kemi pasur deri në 90-ën. Midis Nama, midis Kalenjës dhe Panori dhe Ranitas. Po. Tu po janë shtruar janë gjithë gati ujë të pishëm nuk po shohim. E di çështje javësh, çështje javësh na kanë thënë, shohim tani. Ja u kam dhënë një përpara këtë informacion. E di pra çështje javësh na kanë thënë, po shohim tani se sa do. Faleminderit. Edhe dyta, po thjesht 1 kilometër gjysmë, 2 kilometra nga qendra e Ballshit. E të hapësh mbeturina të përkorjet për një kazan mbeturinash ku jemi disa shumë lagje këtu që kërkojnë kazan. Ka quar një të licët dhe kalenjës, në bje të panahori, e kalenjët i e mbeturinja të kë,
të listët e kalenjës. Që më skeshtu për lagjet? 2-3 lagje një kazan. Okej. Okay. Tre kërkoj, ja kërkoj bashkisë, se ben. Se u lemerisëm. Jam berkorijet vetëm posa e kilake. Po pra. Kam dhe shumë kërkje, po duke kaluar kohë zotit. Do mbetëm i kontakt. Faleminderit, juve. Shkojmë telefonatën tjetër, mirë mëngjes. 8:21 ora. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjes. Alo. Ule një zolin e televizorit, ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Flisni, ju lutem. Të dëgjoj me shkëputje, lëviz pak kanë të gujë se s'ka val. Marrë nga Elbasani, thashe. Kanë paja të javësh, po? Ju kanë marrë në telefon për qeshtje në një rrugë. Po. Edhe ti më thejmë, le numër në telefonit gazetarës, më ka marrë një i. Do të marrë i dashur, sot ose nesër. Ka 2-3 javë që t'ka marrë. Okej. Okay. E di, di. E po tani. Kam qenë te bakti po më gordhë në krot. Është gjë. Nga bashkia s'keni marrë asnjë informacion. E kanë qenë unë ata nuk të kthejnë përgjigje ata, po thonë shkon gjykat. Gjykata do më 10 vjet, do kam 2 vjet pa rrugë. Në rrugë ka çata të tjera që do të marrë shumë. Jam dy burë gruaja pa pension, jam 60 ca vjeç në krot, çfarë është këtu vizi? Nuk ka rrugë. Të lutëm të komunikoj gazetari, e që të asjaroj mirë në mobil. Ja kam dhëmë, thasë të të marë. Okej, okay, falenderit, dashur. Okej, shkëm e telefonatën tjetër, mirë mëgjesi. Alo. Përshëndetje, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Qërën Stavri Jogo, banojnë në zonën e Ersekës një fshatë gosivisht. Po, më tha. Kam një probleme shpiti që kam në Leskovikë. Mm-hmm. Në kohën që kaluar në privatizim shtite, unë i pagova lekët, dhe më kanë 21 vjetë, viti 22 më sjeli mërdal. Ma në fund e gjeta, në dosje që lekët janë paguar, gruaja pagu dhe si asajt e grisi kuponën, ajajaj. Se jepe një fatur në kohën që u bleva shtite. Sa keq? Edhe e grisi gruaja. Gjithë të kohë që ka marrë vërdal, 21 vjetë, kryq viti 22, vi vërdal, njërë me thonë, jo të paguash lekët që nga fillimi që kur janë krye shpitë në privatizim, të paguash qiranë, të paguash në basmetëve katëroj të shpisë, edhe asë në edhe shtani, duke ditë që të gjeshë në dosje gjithë pagesën e shpisë që ka paguar, dhe jam i saktë për këtëja, duke ditë që e pash në zotria një petro që quajt atje një hipotekë. Për qëfar kërkoni të bëni u tani? 94.500 lekë. Qëfar procedurë kërkoni të bëni u tani? Me shpinë. Për hipotekë. Do të bëj procedurën që të kaloj në emrin tim shpirt. Na kuptova. Në hipotekë. Më jepni numër telefoni. Urdhëro? Më jepni numër telefoni, them. 068. Po. 55. 25. Po shkrojte. Po, 68-55. 85. 283. Sabri Jorgu. 068-55-85-283-283. Po. Okej. Okay. Stavri Jorgu. Faleminderit Stavri. Gjithë mirat për ju. 8:25 ora, jemi në minutat e fundit të kësaj pjese të tretë të programit. Po ashtu dhe një pjesë nga ngelur. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Sot i klon. Po urdhoni. Faleminderit shumë për emisionin. Faleminderit dhe ju. Edhe kemë tjenë gjithë gjukatat e njërzia si puna jote, por unë kam një gjithalë shumë të mosë. Më thuaj. Unë kam djalin burg. E kam morë dënimin 12 vjetë. Mm. E kam morë dënimin. Ku një kohë që ato nuk kanë pas asni lëj, mosa ose zhënë për shumë që të kemë faktet. Ta një faktet më kanë dalë kreta në shesh, se djali është i martun ka dhe disëmi, diquna, gruja është gri e i kanë djerë dy lezion, i kanë djerë për para, ata kanë qanë tre makina, me vra djalin tim, mm. Lash, kur djali im i ka plagos, ta një kanë dhe ndërimi, po këto nuk janë fut në këtë tem, se përshon e ja ka bëhë gruja. Mm-hmm. Gruja të është
dhe mi morë edhe dy fëmijë edhe me hik, gje o zonë me djallë, e i ka thonë pësi i ke tregu mamit. Unë një kosi unë e kam pa vetë, hidet e asaja, se ku ka akbe e pashaportën e djallit, aje i tha të du të apë një mërë të babës tinë. Unë i thash, nuk kese si mi e bëtë një mërë të babës tonë sa o djalli im. Sa ti thas merë veshta asë njëherë, sa ma bëni mu. Tha shpërmi, sa shtu dhe. Tha se kam thonë sa në rinas, tha se të unë sa dhe hakë mërë me djallë tonë. Unë zoti Klodi kam bëdhe një letër, di plinë që jemi, kam bëdhe një letër që t'ja shqipërgoj të përgjithë. Po? Që t'ma verifikojnë këtë punë. Po qëfar kërkoni të njëzoj? Unë kërkoj, si ka mundësi ti morë dy fëmijë dhe je pa firmën e djalit me hikë për jashtetit? Si ka mundësi gjukata e përgjoria e lashit me ma dënu djalin 12 vjetë, pas i leja si, vetëm se e kam ashtone, mos morin masa, mos morin për shemo një hetusia, një jetuzha, një vesh bomë si bomba, të e ne? Te ke fundit, a i ka fëmijët e vetë, apo jo, zonjë? Fëmijët e vetë? Po pra, së mund të gjukohet nëna, apo jo? Mendoj unë. Nënën e gjukë shumë. Ok, pra, po, te ke fundit, është e ama, e? Lumë nëna si të katoj. Po djali im është në alfabeto, është pa shkollë, pas i zësen. Ja, kam thënë djali që në fillim, se mu se merët femë, se është e ullë për ne. Po kjo është gjë tjetër, e dashur. Po gjithsesi, pavarësisht moralit të mirë apo të keq që ka dikush, ajo në fund të ditës është në natyrë e fëmijëve dhe më shumë se qëllim se nasaj. Okej. Po pra. Okej, se dhe unë bi luftër fëmijën tim. Pa tjetër. Fëmijët i ka njënin 4 vjeç e njënin 1 vjeç. Po, si ka mundësi ti morë ajo pa firmën e djalit, e medalja e shtetit? Po këtë ka vendosur gjykata apo jo? Jo, se ka vendosur gjykata akoma. Pa atëherë si ka ikur se me një dokument ka shkuar, ha? Po. Po pra. Tani unë të di se si janë kë përgori e lasit, janë të korruptum krejt. Si okay. Policia, si korruptum atone. Mirëse. Mos plagos burri, më falj. Po, se janë vonë me kohën. Ka një vit që më plagos burri. Nuk më kanë dhënë asë një lloj informacioni se përshemu se nga kush u vra. Në mes ditës, në orë 1 ditës. E kuptova. Zonjë të lutëm se jam shumë vonë me kohën televizive, në shkojmë në reklama, rikëthejmë pas pak në pjesën e 4 dhe të fundit programit. Dytre 4-4, 720 dhe 069, 670-24, janë dyrma dhe kontaktit për mes cilve ju mund bëni pjesë e programit, edhe për këto minutat në bedru, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Kush jeni, Klodi? Po, Klodi, jam. Kisha një diçka për atje të ka dasa e la. Po. Ka marrë në mojë gusht. Të ka marrë të në mojë gusht, kur sa se ajo këtë dhej. Në dijon? Po, dëgjoj, po flisni, qërëni të rinë fund. Në gjuvata në gusht, sa të maj lende lindi dhe ka ndorë atër për atë qiftikatën. Vata prap, iksa. Po? Ika vata prap. Në masim tokës se mos ke bërë në i diqka. Vata prap. Nuk kërdi prap. Më sa pasaj, Ika ti shiko në i diqka ke, ke bërë në i diçka të shpia, ja, atë e vetë shikoj, i thërë, po kam bërë në shumë më beti, atë e shikoj. Nuk kanë gënyërë, vata 6-8 mujë, që në ngurë, sa i bje. Si të kanë gënyërë, pëse qëfar të kanë thënë ndryshe dhe është ndryshe? Po ndryshe, së është, dojtë dhe marë qiftikat nga babaj, për shemë. Po. Unë për qiftikat për vjetë, i thërë. Po për qëfar zidit kanë dhënë këto kushte? Të vetëm të këtu më ka lënë për qiftikat, më unë për qiftikat vate, se i kam bërë gjitha, si të artista, si të jurishtja, si të qiftikat. Përse nuk meri do t'in qertifikat ju? Po, ku ta marrë qiftikat, ka të kam degur gjitha, si unë... Po, pra, për qëfar qertifikat e du, mos duhet qertifikat e vdekjes, pra? Si? Mos duhet qertifikat e vdekjes, pra, dhe duhet t'ja qosh. Po, i kam qosh gjitha me qiftikat, degje me gjitha, si nga prefektura, si nga... Të gjitha certifikat i kam quar ati. Po nëse i ke quar, pra si të thonë që duhet prapë certifikat? Vise, nuk thonë që shumë që dhe certifikat është shumë prosie, të ashtë i thonë. A, certifikat prosie? E, po, si ajo më... jurise që më tha mua që i kësha bërë,
Aja tha ik vetëm i kërkoj certifikat. Çfarë çesh certifikat? Do për këtë po vi sa. Kuptova, mendova se certifikat kështu për ju apo për ndonjë person që nuk do. Jo, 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 të gjitha e bëra ti, rrisja të gjitha, ti e disa, gjitha të gjitha kanë paguar para, gjitha ato para. Kur keni shkuar për fundit? Fundit tash në fundin e dhjetorit. Këto më bëhet të thon gjithmonë. Na kuptova, më vjen çik numri i telefonit, lutem. 069 39 Po. 61 596 69 39 61 596. Po, po. Okej. Okay. Mirë dashur, faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjes. Alo? Lori? Po, përshëndetje. Përshëndetje, unë kisha i hallë. Po, më thuaj, nga flisni ju? Kom dalë nga peshkini, kom dalë në pension ka 6 muaj, qyrë me 3 rritë korek. Po? Edhe, me kanë honë disa vite, 4 vite dhe para e që këmë gjenë fmi, këmë punu me gazetën, ato kanë honë me 72-shi. Ku ke punuar? Dhe në 76, në Pajo. Qa pune? Po sti është vëndarja gazetën, isha nga moshe 16 vjeç. Në kuptova, po pse nuk të logaritën, qëfar të thonë? Nuk i gjejmë kënë ato, nuk në dalin sistem. Kuptova. Sa vite? Tre vite, njën me që koridin, po u thash më, po nuk i kom kori ju, se i që kërë që i punot atje, zigjon të rëmbo. E kuptoj. Nëse nuk ekziston në regjistër dhe vitet e korrigjuara zgjidhet vetëm me gjyqin nderuar. Nuk ka rrugë tjetër. Po janë të korrigjuara. E kuptova, po pra, po të them vitet që nuk ekzistojnë ato të para nga 16 vjeç. Po. Dhe tjetra kur është me korrigjim zgjidhen vetëm me vendim gjykate. Vendim gjykate? Po patjetër, nuk ka rrugë tjetër. Ne nuk e kam mos kemi qenë ty veta, nuk kam ta kulpat. Pa i kamarë, mduket. Si kamosim. Edhe po shkoni të sigurime shoqërore, këtë gjë do t'ju thonë ndërruar. Faleminderit. Për telefonatën, ora është 8:37 minuta, shkojmë me tjetër telefonatë, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, punë të mbarë, javë të mbarë. Po. Ardiani nga Tirana ju merë. Po. Urime për emisionin tuaj. Faleminderit. Respektet për punë tuaj fizik, për punë tuaj... në emisionin tuaj. Faleminderit. Ditë të mbar. Okej. Okay. Gjithë mirë edhe për ju. 04-2344-720-069-670-24 presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Po, jam invalid. Po. Kam dalë të qenë dëmi ishin. Aso, dëmi se ishin. Po. E ne, ma jo në kempë, dora, eto marja kempin, e me nuk du kempin, desha ato pensionin. Nuk e ndryshon do të më. E? E patë njërë mundësim për të zjedhur. E pas mundësim për të zjedhur, për të pension, për mora kempin, e me du të regulloj ma. Nuk e besoj, me gjitha të shkoj njërë të sigurime shoqërore, sepse nëse e bën njërë një zjedhje, nuk mundet më të bën një të dytë. Nuk mundet më? Gjithsesi shkon një të sigurime shoqërore se ndoshta ka ndonjë hapësirë ligjore. Po. Faleminderit. Telefonata, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Uleni zonin e televizorit, ju lutem. Jam i banoja nga qyteti Elbasanit. Ule zërin televizori, zërin të lutem. Po. Dhe këtu të lagja e 28 nëntore, po bëhet e rrugë, po pas të ndarëtë. Në cilë lagje? Okej, okay, faleminderit për telefonatën, shkoj me tjetër, zëri lart i televizorit e kemi thënë që e pa mundson komunikimin, ha, ju lutem. Mirëmëngjes.
Mirëmëngjes. Urdhoni, për përshëndetje. Përshëndetje. Po. Dojmë, që duhet kava një. Në amiku nga Tirana, janë 65 vjetë. Mm-hmm. Kam marrë para një 3 muajsh për kanekja asistentën. Dhe e kombestimin e dritame. Keni aplikuar? Kemi aplikuar që në erë sot e fiton, erë sot nga e 3 muaj, ma e 3 muaj. Jo. Po pati mundësi... Do të kalojnë 6 muaj që të aplikuar sërish? Po, si ka mund që i kam kaluar 6 muaj. Mm-hmm. Po pse mua më takon pozicionin që jam bure grua? E qarë, shiko, askush nuk thot që nuk më takon kjo gjë, po me qita të nuk bëjt kështu analiza, por... Po. Nuk ju ka dhënë asnjë përgjigje tani, pasi kanë kaluar 6 muaj. Po, pra së muaj e kam a gjë aplikuar shdo muaj, po. Mm. Dhe me këtë mosh, unë e 7 muaj dalë pension. Në cilën bashki? Këpesa, njësia 5. A, je këtu në Tiran? Këtu në Tiran, jam lindur e rritur. Emër? Namik Coraj. Namik kush? Coraj. Coraj apo Coraj? Me që? Coraj. A, Coraj. Okej, okay, Namik, falim derit për telefonatën. Falim derit, Klodi Gjit. Shko me telefonatën tjetër, për shëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po, po, pa tjetër. Po, njerë knashti e ti ka krejt, knashti që komunikoj me ju, zoti Kludi. Po? Unë jam një abonent nga Kaumeti Lejrës, jemi një familje që kemi probleme me OSHE-n. Mm-hmm. Kena vendos një matë elektrik për emigrant për djalin. Gjithsesi na djali nuk jam të ukthy në Shqipëri, na menon që me vendos një mat. Edhe e kena pezullu në 2015. Ka nërdo sheja, i kanë pre, kabujt, edhe matësi nodhet me 51 kW. Sot e kësaj dite nga 2015, a i nodhet prap me 51 kW. Kabujt janë Kabujt janë të prerë. Nuk kanë ndryshuar pra, po normal. Jo, nuk kanë ndryshuar, jo, me foto, me gjitha. Dhe, po, qëfar kërkoni tani? Po, ne kërkojmë se në vitin në korrekte 2020-ës, fatoristat bashkë me OSHE-n kanë fatoru 13.500 kW për mojnë korrekte 2020. Nuk e paguan atë zonjë, thjeshtë bëj një ankesë dhe kaqë. Jo, e kam pagu, e kam bo ankesën, i kam bo atë tona. Po? Thujnë të testojt matësi. Matësi është shumë regu. Matësi nodhët me 51 kW, edhe mas 5 vite, shprap, me kabujt e prerë. Ndaj po se, bro. Akoma vazhdojnë dhe faturojnë. E kanë qunë 18.500 kW. Ne e mërtu të shdo... Ne kemi bo ankesë ke OSHE-ja. Na thonë, na vjen keqë, por nuk mund të zgjidhim problemin. Tash nuk di gjane, jemi dy pensionista që prej 20 vjetësh jetojmë vetëm. Jena penalizum, këna kalu godin depresion. Nuk di gjane ku të kërkojmë ma. Që të rendim në përgjikata, na jemi gjithërum në rend, se nuk jemi fajtor, nuk jemi, na që jena... Fajt edhe kina bëna i kërë. Zonj, e kuptova, po në emër të kujtë është bërë? Në emër të kujtë është kontrata e energjisë elektrike për cilin ju mbi faturim? Kontrata e energjisë elektrike për mbi faturim është me emrin Nikol Luka. Nikol Luka? Nik Luka. Nik apo Nikol tani? Nik Luka, jo, e ka fatura ka Nik, se kësho janë ba matët. Nik Luka. Kaumet Lezh. Okej. Okay. Nuk kira forës me hesë në përgjikata, se jemi dy pensionista që për 20 vjetë që i dojnë vetëm. Mm-hmm. Mi zonjë, falim deri shumë. Ju lutem, i kina ba dhe edhe një letër me shkrim, por gjithësësi nuk nga karë përgjigja ashtu portalit, por gjithësësi nga jena dyterum përgjikata, ku ka drejtësi. I lutëna me nga qëzë zonin kërministrit dhe ministrës Baluku që të merët me këtë. Faktet janë këto. Matësja është me 51 kW. E qartë, mirë, falenderoj shumë edhe një për telefonatën, ditë mbarë për ju. Ora është 8:43 minuta, jemi në minutat e fundit programit. Mirëmëngjes, telefonata. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo.
Alo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhoni zonjë. Po. Fulleni pak zonjën televizorit, ju lutem. Po, po. Klodi, po. Ka në i përgjigje jam ajo gjyshja e vajtë gjashtëvjeçare, për lutem. Na e kam vjedhur morbir, ajo është shqiptare, e regjistruar në Shqipëri. Është e turshme të rritet ajo vajzë që 4 vjeqe, pa dashurinë e nënës, pa përkudesin e nënës. Si mund të jetojmë, si mund të durojmë, mirë unë po vajza ime, mbi. Është e pafashme të rritëm vjetë e regjistruar në Shqipëri dhe mbaj pengë e vjedhur në Shqipëro. Nuk di që të bëjmë me, nuk e di. Nuk e di. Yes. Vese juve mund të dimori Klodit të lutem, o zloti vazë. Nuk di që të bëjmë me, qërë vajza ditë natë. Pendoj 6 vjetë, nuk janë 6 ora, po 6 ditë janë 6 vjetë. Pa drejtësisht e mbana, ja i se deshi kur fëmijën. Kur nuk e deshi, është me dokumenta, zoti Klodi, jo me fjalë, po me dokumenta. Ka bërë analizat të papara, vetëm si që ta bërtonte, po i me bishi që resolin e je. E ajo tani nuk fretë me nënë është qyta, me nënë gjallë ajo për rritet jetive. E qartë. Okej, okay, qetësoni zonjë, lutem. Unë kam folur me gazetarët dhe besoj që këto ditë do ta marrë telefonin e zonjës, megjithse duhet të pranoj faktin që është shumë komplekse dhe është drejt për drejt kompetencë institucioneve të drejtësisë, megjithatë të shohim. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhoni zonjë. Unë jam për i Shkodrët. Po. Jam, kam motrën, një kën hek atë nimen sociale. Pse e arsyeja? Me një djallë. Ashtë 54 vjeqe. Pse e ka nequr, qëfar i kanë thënë, zonjë? I kanë thënë ki i pos djallin punë. Do të aplikoj pas 6 muesh? Ashtë 17 vjeqë djalli. Do të aplikoj pas 6 muesh, nga momente që e kanë hequr. Ashtë në shkollë. Zonjë, më dëgjoni apo jo? Duhet të aplikoj sërish pas 6 muajsh, pas ja kanë hequr. Po të shku dhe më hongër kja. E di, por ndima në rastet e tila nuk është për ata që janë punë, është për të papunët. Nëse një pjestari familjes... Aja është në shkullë në zemër, është në shkullë. Zonë, pas 6 muajsh duhet të aplikoni, e dashur. Nëse morë për sjarim, kjo është sjarimi. Ja u kanë hequr për një arsye që ja u kanë dhënë. Duam apo s'duam është si e tillë, qëndron si arsye, megjithatë pas 6 muajsh pastaj duhet të aplikoni sërish për ta përfituar. Mirëmëngjes telefonata, jemi 8 minuta të fundit. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Klodi. Po. Kam kërkuar 2 herë, kemi biseduar në telefon dhe çfarë? Ke shumë njerëz për tu arsyetu. Për çfarë? Problemin e matësit që kom pas të borrel, ta kom thënë 2 herësh, pa të thënë të që gazetarë, së më ke shurë, dhe është problemi si asaj gruës nga kalmeti i njërës. Mm. Nësërë si ajo bënë një ankesë dhe nuk du të paguoni, dashur, ka që është e thjeshtë. Bënë një ankesë dhe nuk i paguoni, thjeshtë bënë një ankesë në drejtori. Mirë. Falemderit. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Në gjatë, Klodi, unë kam shumë problem këto, jam me 2 invalide në shpi. Nga flisni më zonjë? Kam shpi në Lakshti në Kretë, kam rrëthet për qatë si kanë bërë shtesat për leje. Po. Më e bi policinë për nëtë se kena probleme. Qa probleme? Probleme se hypi njëzët, më e pëgjërët kreti kena pëgjërët e tyne dhe pëgjërët tona. Unë jam prej Shkodrët. Atër ka aspiratorin aj. Se për shlem se shlan tymin. Këtu kanë bosht të pëgjirët. Ju lutem. Edhe kur vinë gazetarët, ju dalin për para. Kush, edhe në presin. Kush gazetarë ka alur aty dhe i ka dalë për para? I ka ardhë një gazetarë që kam marrë vitë për 3 jave
që kam marrë për banë që e kam invalid si për kempin. Edhe i kanë dalë për para. Edhe kam shku edhe në aty të rajoni. Më kanë thonë ata janë me lësejin, janë me këte. Po? Du gjithë për zotni, kanë thonë unë du me më zgjithë pungen. Thojnë edhe në gjyqë, ku mi hedhë në gjyqë une? Unë s'kam buk me hanër, jemi hedhë në gjyqë ata. Unë jem me një pension të vogër. Qartë. Të lutem, Klodi. Unë vetëm të ti kam shpresa. Po në polici në bashkia, ke qënë zonjë? Kam shku edhe gjithë kun. Po. Vinë, shofin, keni drejt, pas këna të qabar. Vetëm aty mund të zinje, dashur, në polici dhe në bashki. Ju falenderoj, jemi 5 minutat e fundit të programit. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Alo. Mirë mëngjes. Klodi? Po, Klodi jam. Ule pak zërin e televizorit, ule, të lutem. Qullën. Po. Kisha një problem me legalizimin e tokës. Jasë nga dëtri. Po. Ka dy vjet kam bërë pagesën e tokës. Kam paguar 1 milion lek. Po. Një po gjysmën e tokës e kam me ish pronar. Po. Gjysmën e kam shtetë. Tashi i kam bërë ato, ma kanë këtër dokumenti. Po. Ka dy vjetë, e i kam thënë, më pës kanë thënë, do të firmos kërëminit. Po be ka dy vjetë e ta edhe kjo firma ime së po vjenë. Po që një dhe ka firma me kërëministri? Po kjo më kanë thënë, do të kërëministri, po të marshë atë hipotekë në tokës. Unë duhet të shesë të shkëtimi, po shë... Që di madhe. Kusht ta ka thënë të përgjigje? Këta, kur ishin këtu, këta të dushë. Kadastrës? Tashi kanë shkuar në Tiranë, gjithë. Po si e keni ju, si ishte gjysmën kështu, gjysmën ashtu, se kuptova? E pra, gjysmën e tokës me fjallë që kam 500 metëshin, gjysmën e tokës është me shtetë, që kam me shtetë, gjysmën, që shpia është me shtetë, e ndërtuarë. Po. Se gjysmën tjetër është që kanë gjë këta pronarët për kompensime për drejtë. Ah, okej, okay, duhet kompensuar ajo, e kuptova. Po jo se do të firmos, kryeministri për ty, mo, jo. Kryeministri, jo, pra jo. Kryeministri do firmos për kompensimet. Pra Këshilli i Ministrave, le të themi, por që mban firmën e kryeministrit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Ju falenderoj shumë për emisionin, çfarë zonjë. Falinderi, zonjë. Unë jam një nga Puka, mm-hmm. Që të qaraj kësë në ka dalë. Po, po jemë nga dalë, pak shpesë se s'kemi ko. Kam fëmijë të smurë, që të qasëm që të kuptosh. Kam tre fëmijë të smurë. Pse? Kam djalin pa punë me një më ekonomike. Mm-hmm. Po pse janë smurë? Kanë lindur apo janë... Jo, janë smurë, dy janë me kempë dhe një kam prapë. Gjatë lindjes që kanë djerë të të legjerit të shkorizi, kamën. Edhe në hesë shkepon me kam, hesë qalë, qaleman. Po, që fa kërkon një zoj? Unë kërkoj një me mlidh me revistë naqën. Pa punë, pa shpi kam një fshatë thellë të Pukës. E kuptova. Bashkia Fushërës, komuna Blerin. Qartë. Mirë zoj, falinderit. Shkëm e telefonat në është atë fundit për sot. Alo, për shëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. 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 Jam një zonjë nga Maliqi. Kam 4 vjet që kam paguar truallin e oborit. Po. Dhe jam dëruar 3-4 herë drejtorat atje, jo po kshu, jo të dalë certifikata, jo kshu. Nuk e di si do t'i verë kjo puna. Dua një... Kur keni aplikuar, zonjë? Unë kam paguar tokën ka 4 vjet. Çfarë ju thon kur shkonin kadastër? Ishte jo drejtori i parë, jo drejtori i dytë, duket që duan ndonjë lek ata. Në cilën? Në cilën kadastër zoj? Në Korç. Në emrin ku të bërë aplikimi? Në emrin e burrit tim. Nuk e njoh burrin, don si e ka emrin. Wilson Mara. Viktor Mara. Wilson. Po. Okej. Okay. Faleminderit, shkojmë shpejt me telefonatën e fundit për sot. Mirëmëngjes. Kemi?
Alo. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo. Po, urdhoni, vetëm pak shpejt, ju lutem, se s'kemi kohë. Si, jo, duhet të ishte pak me klotë. Flisni, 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 po pak shpejt, se nuk kemi kohë. Okej. Okay, flisni. Po, më dëgjoni. Flisni, zotëri, se do e mbyllim pa mbaruar. Okej, okay, unë flas nga Italia, jam nga ferme Sukti, po, në Shqipëri. Po, jam datë linde 60-ta. Kam paguar pensionet, kontributin, nga viti 1994 deri dhe 12-13-ta. Kështu me amendje. Po. Unë duhet të dija, sepse a i siguracioneve atje, thoshte që ata që kanë qenë në sistemin e komunizmit, nga 80-ta deri 94-ën i kanë gjatë regjistruarë me fjallë ato vitërsit e punës. Si funksionon kjo? Me kërkesë të sigurime shoqërore dhe merë informacionin e duhur për gjithçka. Faleminderit ju dhe gjithë tjerëve që bëhet pjesë e programit, jemi shumë vonë me kohën televizive. Mirë të takoshim bashkë nesër në program.